Më komuniku, po problemi është se ajo duhet largohet nga këtu dhe ajo duhet kuptoj që e ka dështu projektin. Pastaj futemi neve dhe e bëjmë. Po projektin e vetë, ne kemi projekt. Hajde më. Ja. Ti që të thuhet nuk është më producent e kësaj gjë. Po nëse nuk na jep komandë për asnjë gjë. Çdo ta bëjmë. Në moment, jo, më dëgjoj. Ajo nuk do të jap. Jo, se e diun si funksionon në fund. Arriti ta bënte, dhe se e diun si funksionon në fund. Jo. Arriti ta bënte, s'do të ndihet fare tani. Ua, jo, nuk kanë të lëgohet atje, ju caktoi eglet me aty nuk ka. Duhet të çë çka caktohet. Shkoi për lasë gjëja. Dhe ne tani duhet të rregojmë që gjëja nuk shkon për lasë, ne jemi artistë. Neve e bëjmë edhe për i ditë, marrin vendimin, apo shavash e bëjmë edhe nesër, mos kimrak. Ne ta bëjmë pa na ndikuar fare ajo, them unë. Pa dhënë asnjë urdhër, asnjë gjë. Jo, se ajo gjë e ka bëu punë që na dha neve detyra dhe iku. A shu dëshme e bo, pa dhe në urda, pa dhe në asë një gjë. Aja të shkarkohet, pas taj. Ti thuet asaj, jo nuk... Ti... Ti vdiqe për mu, po s'po t'ja pas gjë, më egla, s'po t'ja pas i gjë, më zemë. Bura, ka gjë një bëni. Shko, mëso si punohet me kolegët jem, mëso si punohet me kolegët. Ju kam hequr thjesht nga shpatula. Mëso si punohet me... Jo, mas kemi jetë, kam hequr unë ty. Sepse 3-4 dit, më keni rënduar kaqë sa nuk di në botë. Të kam hequr unë ty se ke një muaj me vjen mrapa. Nuk ka pasur një mashkull të vjen qepur të më bëj mua. Më vjen të krevati, më vjen mrapa ti. Më bëj mua nuk di për moralin. Si që keni dhënë të drejt, ju dy vetës në të ke një muaj që vjen nga mrapa do shërë. Ke një muaj. Ju dy jeni bura jo. Hajde, vazhdo të shme topa. Ju dy jeni bura, s'keni qatë më bëni tjetër, më mruni bishtin. Dhe më sulmoni jo morali, jo të përqen kjo, jo këtu pastrohu aty, jo bëhe këtë, ikmer, burret si ndyrë. Ajde, vazhdo jetën. Burret si ndyrë. Vazhdo me topin. Dhe s'kisha rrug tjetër, vese të kosha. Los me topin. Vese të kosha, projektojete, viktime, te vajza jote dhe shive sa të osa vi, vazhdo me vajzën ti, s'ka problem. Vajza ime është qmi, shkëllqyër dhe e pe vetë kur erdi. Ikere. Mosu me vajzën ti, po shif vetën tate që do mu viktimizu. Mua më kanë bërë këtë. S'kisha rrugë tjetër. Sot komunikosh me kolegët. Unë nuk viktimizohet. Do gjelesh vetëm që tjetën kështu. Nuk viktimizohet. Po viktimizohet. Dhe nuk jam vetëm. Lajm. Pa tjetër që viktimizohet zemra ime. Unë nuk jam vetëm. Kur e din që e ke shkel, atër qanti. Unë nuk jam vetëm. Atër qanti. Por ti duhet të plasësh nga inati që s'më di me kë ha, me kë pi, me kë fle, ku jetoj, me kë ri, me kë jetoj. Plasë o zemra ime. Pse tu plasën? Sepse unë kam qef që jetën time ta kem timen. Pse hapë sytë? Kjo nuk t'jep të drejtën ty, të merresh me jetën time. Po ti aktore punon në një ambient kolektiv, më zemra. Duhet dish të sillesh me njerëzit. Të ruaj gjërat e tyre. Nuk zgjedhti, nuk zgjedh. Ti je pjesë e një stafi. Dhe duke qenë pjesë e një stafi, duhet të dish kuptosh se si funksionon me njerëzit. Që më bën misk punën profesionale. Ka ndaj damarë dhe në sy. Profesionale. Je shumë në hallë. Me personale. Je shumë në hallë, vazhdo. Do më thënë, nuk jam në hallë fare. Jam e ndër ruaj. Ti je në hallë. Meru me damarë të mi. Sa shkon të familjarët tanë, je në hallë, je shumë në hallë. Sa shkon të morali një gruaje, je shumë në hallë. Vazhdo, mësot komunikosh jërë, vazhdo. Je në hallë të matë. Kalo. Në hallë të matë, o Astrit. Si ishte ajo, Egla, Lëviz. Egla, Lëviz. Astrit. Që e kanë kapë hallët këtë njëri, që halli ka? Se kjo me të vërtetë s'ka nevojës për situata më bulë. Se i ka bo situata. Se më se kuptoj këtë histori. Se thot kjo e do për situatë, pa e s'ka nevoj për situatë. Nuk ka nevoj me ta mamë për situatë, se pa e them për ironi. Vërtet, s'ka nevoj. Po për qaj është ka që agravume, me qenë si kjo që i bëj situatat, me i qume nga gjumi, kisha i kisha nejt atje. Kjo du tjetë maj qeta mërë, në bërë në sesirë. Po kjo është e pa qeta, është e pa ratë, s'ka dhe ati. Romeo, ta thashë Romeo, kam shku, kam komuniku, ja kam thonë këtë gjë që të thashë ty. Dhe presim të shi, nuk ka shansë me qenë ajo, dikun, kërkun. Ure pa në dhënë ajo, ajo fare, që ke o burë, vetëm të bëjmë. Së është puna pa në dhënë, se ashtu ishte njësur, ajo do bëndë e këte dhe do jemi ne udra, ne të dy, dhe me kideja. Por, prap, duke qenë ajo atje, në mënyrën se si po e bënë, të kuptojmë një gjë. Vllai madhi ka dhënë një detyrë, detyrën ajo nuk e zbatoj, duhet larguar nga detyra dhe të vi, ta bëj meritoni. Producenti nuk ka si problem për mu. Edhe të qohë me bëj me i kam. Ne më të më dhejnjë, ora. Ne më po të regohemi shumë, ajo s'po komunikon, do të o vla me ne.
Po mos nuk do ket ajo të drejt fare tek neore, do bëjmë vetë ne siç dim ne ulla. Ç'ke? Ulla, siç i kemi bërë gjë gjë. Nuk do të çdo gjë. Nuk duhet me duru, unë nuk mund durojmë nesër që e bot si Çeçua. Me nuk e duroj dot të. Thonë njerëz se ka 1000 kamera aktore, si Çeçua nuk na thot njerëz se ne bëjmë për çefin ton atje. Si Çeçua nuk na thot askush ne. Se ne nuk na intereson çfarë thot. Shkon ajo me Don Dori që nga. Më lër ta çoj këtë gjon tim deri në fund sepse kam dëshirë që ti tregoj asaj që kështu nuk komunikohet. Të mësoj se si bëhet. Se shkon ajo me Don Dori heqë atje. Me thon un nuk boj për çës tjetër kon, edhe të vazhdoj. Nuk kam inat me këtë gjon. Ai të kuptoj. Un më ke thon un kam marr për ty një. Ore zemra, vi un për ty, po ti ke ajo. Por e nuk do ket punë me ne ajo. Po jo, ka ajo se është në charge akoma, është akoma në detyrë. Jure nuk do japi asnjë urdhër të neo, se lejon njeriu, ç'ke valla. Vetëm ai ta bëjmë edhe çeshim valla, ta bëjmë njëri tjetrin. Tregojmë njerëz. Jemi në urdhër të zarfit fundi që na ka ardhur Romeo. Ajo është producentja dhe kaq. Je akoma jemi në atë. Po nuk do jetë producentja jonë, ore, ç'ke ore. Nuk do jetë ore producentja jonë. Të lutem. Të lutem sepse producentja jonë nuk do jetë. Si do ajo? Po mirë, ore, nuk do jetë producenti jam, po them prapë. E thjeshtë është. Ne do bëjmë vetë. Ne bëjmë ana, merret ti detyrën. Po jo, ne po vëlla, po tre. Tregosh më i lartë shoh gjë. Dizem jam tregu më i lart 5 herë atë. Kam shkuja mul gjujnë te krevati, jam tregu 5 herë më i lart. S'ka marrë tu më tregu më i lart se Egla. Nuk kam çeduar asnjë të kjo. Nuk do ke ndikim fare te ne, do bëjmë. Dhe nuk është ky momenti për më tregu që unë nuk çedoj. S'kemi çeduar asun as ti as kush në këtë gjë. Ka ul hundën e burri, huaj ka thon sido me ta bë, ka bë kështu. Kena ul hundën unë e ti, jena ul, kena shkrujt si qenë, si qelpsira, dhe kena hangër të shamet e njerëzve, edhe të shkrujt atje, ke shkrujt tekstin karta ka taka gris, po jem, nuk e diskutoj fare unë ti që se këtë janë faktore, këtë i shofin kamerat të orë. Bëhet gjithë mokshu. Të kaloj të bëhet aktore si neve. Por e mos të këtë ndikim fare të neore, fare, zero. A di që du me pa, a di që du të shofë, du të shofë të ashtë si do silet ajo nëse e kthehet në aktore, se si do bëj ajo profesioniste? Unë e di si do bëj ajo, se unë kam parë. Tash unë do ta shoh. Unë kam kuriozitet ta shoh, se unë kam parë si është sjell. Mo nuk më heq asnjë lloj kurioziteti, nëse do kthehet në aktor apo në producent. Unë e parë në rolin si producent, e parë si utsoll, e kam parë dhe si aktore, si është sjell tu brenda dhe nuk ka qenë bashkëpunuese. Tani hajta bëjmë ne dhe tregojmë që dim bëjmë gjëra të bukura. Dëgjoj vllajën. Tash, të lutem, unë morai vendim atje dhe nuk e kthej. Ore mos të ketë dikim fare ajo, të luajmë për çef me njëri tjetrin. Dakor, dakor, po e ka marrë një vendim dhe nuk duam e kthy. Romeo, të lutem mos më thuaj mos e vën shumë siklet me këtë gjë. Për zonë vën shumë siklet. Sepse du ta bëj, po s'mle tash ajo pjesa tjetër. Mos të ketë dikim fare ajo, kupton çfarë po them aty? Po për mos të ketë dikim fare. Po momentin është ajo aty. Kush është ajo? Një titull nuk ka lidhje aty fare. Po ka lidhje. Po nuk ka lidhje me ne titullin. Edhe dia që do të bënit në fund. Kush ta? Po e that veten e vet tregon keq ora. Ja, nuk dal asun as ti as tjetri keqë. O ajo skandal po të thot ato, jenë të reziti? Që po të thua, po? Do e marrin vendimin. Ne të regojnë që pavarësisht do gjeje, ne bëjmë i bashkë edhe bëjmë i gjithë bukur. Do të marrin vendimin, prit marrin vendimin. Ja. Por e ndoshtë të smarrin vendimin, anë? Nëse smarrin vendim, dhe të kuptojnë një se që kanë bo. Që i kanë lona saj, ndorë një gjë që se bëndot. Po ajo e të regojnë që se bëndot, po? Ajo të regojnë që ne dim bëjnë gjirat bukra. Siç kemi treguar që ti më bën gjëra të bukura. E kupton çfarë po them? Nuk ka nevojë ti ja tregoj dikush asaj. E marr vesh vëlla, po ka nevojë. Ka të bëj çik edhe integriteti i robit o vëlla. Un po them s'do ket lidhje më pak. Ajo thotë unë smerë më me këtë punë dhe çohem e bëj. Pazar pa, unë smerë më me këtë punë e pranoj. Po nuk ka o zemra, nuk ka për të marrë ajo më të marrë më vetë ne ora. Po pse ti më vun sikat? Nuk do ta bëj pa marr vendim. Nuk do ta bëj. Ka kam vënë fjalën time atje. Po është më e rëndë kjo gjë nëse ne bëjmë kështu. Por atë është më e rëndë. S'ka gjë. Dhe tjetër e rëndë e marrun për sipër. Çohuni, bëheni. Se tregojmë ne atë lart kështu. Jo, shumë. Se nuk pyesin fare për atë. Shumë lart jeni atu tregu vëlla. Bëjmë një gjë të bukur. Shumë lart jeni atu tregu. Ha? I rash me shenj fjalëve të mia. Ai s'desh më hyj. I rash me shenj aty në që më ka thonë u futa. Ajo prap se e ka manin. Po mirë, nuk do keni ndikim fare aty. Për momentin ka ndikim Romeo, se është ajo. Kam dikim. Unë them nuk do në njeri unë. Aje pa jo s'do na vinte që se si të neve më burë. Edhe po të vazhdojnë njësoj. S'do vinte. Të ishte në gjumë ajo të shqitë po të punonim ne. Se s'ka asë rol, s'ka asë sës. Po ajde bëjmë atë qifti lumë të rrë se është e bugro lojme. Ure, bëjmë për i ditë, bëjmë për i ditë, vetëm të marrin vendim këta. Se duha ta shof, t'ja shof ftyrën kur të dështoj. Sepse aji është njeri që do me të nxjerë më të keqen të tjerat,
Po çka ka dështuar, çfarë fytyre do të shohësh tjetër? Ça vendimi? Ha? Ça vendimi po fillon? Jo, ç'do të bëhet për këtë gjë, do të morim vesh. Po e tha për vendimi që duhet më e bë më patjetër. Mos u lodh kot për zotë mëse vend siklet. Vend siklet do. Ju ti që shkon mirë me Eglën ose kështu pa pa dashur të të bësh një numër me Eglën, edhe me Idin, me njerëzit që shkon mirë. Unë Joli dhe disa të tjerë të bënim një numër tjetër. Në fundit ajo këtë. Ka që të bëjmë dy numra. Jo. Merë më. Ke kështu kafe? Jola, s'kam fare. Edhe s'kam marë. Se kam kështu, po du me ndrujë. Po qafë të. Nuk bëhet, sepse da se shkova i thash. Joli ka të zetën. Jo, mos të ketë lidi asiri me tjetëri, në Allah. Asi grupë me tjetëri. Të bëjnë dy gjëra. Si që shëndarë, të bëjnë dy gjëra. S'po kuptoj qa vendimi. Ore, vlad, merë të vendim që të bëhet. Na vlaj madhë, vlaj madhë. Minuti kaloj. Ka në fuqi akoma vendimin që ajo është producente e kësaj gjës. Ajo producente ka dështuar. Dhe ky projekt për shkak të asaj dhe komunikimit të asaj. Ne jemi më të mëdhenj, kena tregu 5 herë. Erdhi zarfi dytë më burra. Mos u shqetëso fare. Që duhet. Numrat artistik ka i programi. Mos t'ja japin asaj, po. Mos t'ja japin. Po pra, që ajo së shumë. Ti edhe unë s'do bëjmë që adhan asaj. Po si adhan se deshën, ja adhan se mori si avantazha dite. Ore, unë i ditë gjithare. Unë i ditë gjithare. Po pse duhet bëjmë një step back gjithmona, mund t'a dikë. Që ka step back, unë e bëjmë për vetën tonë. Ore, për vetën tonë, të shtunë në mëngjes, ne bëjmë një gjithë tonë dhe kërinë. Sa është problema ja. Po ajte bëjmë dy provat, bëjmë një adjën, jo, duhet të shikoj, ta shi të lutë, mos më vërnë këtës, mos më thujnë. Jo, unë e di, Ulin, mos më thujnë, nuk ka, është e kotë. është e kotë, dhënë diskutova, është i rritur, ta shi argumentat, i dha zjedhin e ka të sigurt, ka që nuk e qabon më, nuk është e duhet në ndalojmë të gjënë, se e bëmë, po se cili ka të vetat. Shumë mirë që po mundosh, si që a mundu edhe unë ma tjetën gjithë kohës, po nuk e bëjt do të. Se bëjt do të, vla, për momenti, nuk e bëjt do të. Ose erdi zarfi dytë, ofra. Shqit që qërë do bëjmë, Romeo, shqit që qërë do bëjmë. Dijo, do bëjmë këta, do t'i lejmë kohën e vetë gjithë se cilit, nga mas ditja, pas të kanë mundësi. Ure, unë po tëmë që mos të këndi kim fare, se së marrë më dërë ajo, mas ditë, aji nuk do, aji do të adi që kjo gjëja të dështoj për një cilit të shumtuar. Kjo pun nuk bëhet me urdra, kaqë. Dhe do drejtësi. Kjo është pun qefi, jo plak. Me këtë pun gëzon shpirti, ure. Bravo, kjo është për qefin e publikut, kaqë. Ure, për qefin ton në rrath par njërë me njëri tjetër, pas të dzeni një gjithë bukur për publikut. Mua pëmë tua. Kush e shfrytëzon? Për urdra del keq, nxjerr veten keq, bla. Nuk e nxjerr ti keq. Tu nxjerr veten dhe njerëzit keq. Po dje karaoke. Sfida me zi bëhemi. Se plasi këtu kishim gjithë ditën tu na plas truni. Tre çereku fleti gjum. Sepse nuk janë të interesuar për gjëra të bukura. Troç muhabeti. Unë këtë gjë nuk e interesoj. Unë e tregoj jashtë, nuk më intereson fare ta tregoj tu brenda. Unë këtë gjëmë bëjarës. E kemi të regu dhe mërën, dhe dashurim për këtë punë, edhe për ullësim për këtë punë, e kemi të regu 5 herë. Ky ka qenë Big Brother i që aktorët ka qenë më shumë punë sa si herë. Doa të them vetëm i gjenë, nëse ne zjedhi mos të bëjmë... Unë nuk po zjedhë mos të bëjmë, unë po zjedhë të ndryshojnë gjërat. Dhe e bëmë, dhe se bëmë, prap duke cilja e plak, për mendimin tim. Duke cilja. Duke dhe pikat mbi i të shumë. Vaki. A ka shumë rëmë, a ke shumë rëmëve që ke dalin e dhe më rëfimit? Kam, ku di unë kam. Jo, ka. Po orë kam. Gogja? Se di gogja, po kam. E shekle më. Jo, ka një gjysë orë, i orë? Jo, mërë. E pa, jo, se du të kuptoj sa fjeta. Përndaj për të pjesë. Nuk kemë 10 minuta. Po, aqë po s'kam fjeta? Asë 10 minuta. Ani, doja të... Êshtë lojtare e fliqur, se të thot. U fut kjo në dhomë të dëshirave, e thot, e vetë një mënyrë, thot, me jo heqë qafë ju është me jo përmenë nanën e motrën, e vajzën... E tha? E tha, këtu më. Së është po bollo njëri, thështë i du fori, jetu është përfytyru më njëri. E s'ka mënyrë tjetë, thë me jo heqë qafë, thë, të bo viktime, se ju më keni bo... Pa i këtë thashë mësu viktimizo, pa i këmë
E kupton çfarë bën ajo? Ajo e bën me tek çafë, e kupton. U lova un duke dëgjuar. As nuk mund ta mendoj se sa keq mund të jemi dalë sot në publik. E tu majt kanalin këtu. Djen karaoke nuk erdhët gjë. Me than drejtën, 4-5 veta si qyqe. S'kemi as zë dhe dali me ham bëjmë meme. Rola, disi është mua bëti. Disi është mua bëti. Këtu jena individ të ndryshëm. Se vend. Me karakteristika të ndryshme, secili reagon në mënyrën e vet. Tani, kur bëhet fjalë për një punë e të përbashkët kolektive, se cili ullë nga një gjë, kompromisohet. Bën kompromis me vetë. Bën kompromis, o vla. Se unë do bën kompromis dhe me këte që s'di me lujtë, edhe ky me mu që di qik me lujtë dhe thot, bëj qik ma shumë ti. Kur bëhet fjalë për kërcim, do i them ti, kërcej qik ma shumë, më lem rapa. Të janë kompromis, o vla. Kjo është logika. Tani, në qofë se ky njeriu që jepit një detyrë madhore për këtë projekt, që është drejtuesi i këtij projekti, nëse kjo s'di të komunikojë, ky projekt dështon. Dhe çdo projekt jashtë këtyre mureve, duke filluar te projektet personale, kolektive, shtetërore, familjare, çat dushti, nëse s'ka komunikim, ndahen dhe çifte më njëri. Prishet familja, nga komunikimi prishen familje. Kupton logjikën? Kjo është logjika. Se nuk e prish, nuk e divorcon çiftin. Komunikimi shpëton marrëdhënie. E divorcon çiftin dhe komunikimin. Po komunikimi. S'komunikojnë dot, valla dhe heci. E para. Kjo është logjika. Dy shok prishen se s'komunikojnë dot. Një projekt prishet se s'komunikohet dot. Dhe kjo nuk ka komunikuar. Dhe vendimi i vllajt madh, vendimin e vllajt madh, kjo me këtë mënyrë e ka dështuar. E thjesht. Kaç. Si a dështova unë? As ti, as ti. Qo se pas të e shovi ndryshe, s'ka gjo, e mërë më përsi, nuk e kam problemi që. Pa të shi. Tan, kur kishe probleme ti e Roza me stomakun, se m'ka kap mutën. Shko aty, o me prazoj. Kam djegje. O me prazoj. Du me hunger, nuk më... O me prazoj. A man men? Po. Me mënyra se si mundohet me dalë bi. Po, si të dhe nej kafe dhe nej jeshile për ty, ha? Po. Në njëra se si mundohet me dalë mbi tjetrin dhe me shkerë kjo është... Bravo, atë e ka jo. Edhe prane i themë Romeos rri, se pa i ka jo zbojt, pse? Se nesër do thot, e, dhja që do e bonit me i kom. Me ta bo dhe këte, pas të qa mi bo? Prane i zdu ta bëj. Jo, a i ka bo dhe këtë tjetë, e? Se ne nuk mund t'jemi këtu, i ka bo dhe këtë tjetë, mure, të egos së eglës. Jo më do kena dhe ne egon tonë, kena dhe ne personalitetin tonë. Së është këshu. Nuk është këshu. Asajt i dha një detyr lideri. Detyr lideri në punë të shpisë, detyr lideri në këtë projekt. As njëri nga këto dy projekte, as punë të shpisë, as këj projekt nuk shkoj me sukses. Për shkak se lideri është i paaft me që drejt fundit, drejt suksesit, është i paaft. Se ti ishte i aft, shpia do ishte dzidz. Ti ishte i aft, këj projekt do ishte sot duke u punu. Shë paaft ajo. Pse i dështon asaj? Pse s'na dështojnë e tjerve më dhe? A i ka punu vetaj. Kur s'ka punu, unë si kam punu ati, a i ka punu vetë. Së shmorë më atë punë. Të thonë, jo, po, ti e, po, së shmorë faraj. Ka vazhdu punë e vetë. Do të me qeni për ullur plakurje i detyru me bo projektin. Do të me kanë për tokë, krejk. Me shkel në tokë, s'ko shkel në tokë. Shukë gëfe. Se për ndryshe, sa manartë, shkash aqë ma shumë do të me qeni për ullur, o, dhe da. Do të me qeni thjeshtë. Më një kam thonë, ma kam tre avë që i them, ullë me i vajzë hunden, ullë hunden. Ullë hunden se ke fluturu, ke kap qëllit me dorë. Ja, jo me ullë hunden. Po ullë hunde më se para, shiko, ajo nuk... Ajo, a di që s'ka qartë e të themë në ty. Ajo s'ka qartë për balin me një publik kaq masiv, dhe ajo din këtë gjo. Dhe ajo nuk e kupton që sa më e madhe tjetë audienca që të ndjek, aq më modest du të me qenë. Modest më ne krejtë... Si të qonë të pikjatos, dhe... Në sekundë, sa më shumë që je nërë du të... Nuk i shkon aktorit, do zemë dhe mija, me danë s'kenë dhe me aboksho. Modest që në pozicion trupit, që në njërës e sesilet, është kërkon, si me dhonë... Mështetje. Mështetje në atyne, e kupton. Pa, ata je...
Ajo këtë s'kupton. E dion, e dion qa bërë, e dion qa... Në më bërë, kush jeti? Kush jeti? Nga, nga dole ti. Ka javë me mua betin e 6 mujë me hangër falas. Edhe i thash, edhe i thash, atje të banjë, i thash, mere me humor se kur të dalësh do t'a kuptosh për që t'a kam thonë. Do t'a marrësh vesh. Unë kam punu vetë, unë kam lekët e mija, unë kam këshu, unë kam këshu, unë kam këshu. Po së është punë lekësh kjo më njëri, është punë, nuk kupton, nuk e kupton atje gjënë. Po mi ti këto veshët i shetë për shumë? Do më lesha ati me këto veshët. Në? A ka ne qëk ma ka ty e Meritan? Jo, deda. Jo, deda. Po që po ta shumë të di më për t'im lerim, lekët t'im lerim. Francesca këtë ja u rozë alatin pik jate, që ka shpia? Ose Hedi bocin? Kun? Të dali Ariola. Arrona atë madhe. Po Hedi pëse u mërzita shumë? Arroje pëse? Po zderë, të faktorizos. Êshtë faktorizuar Ariola, Ariola ka dalë mashtrusja më e madhe. Ka është të zdashte. E di, ja. Ka është të zdashte. Dija, ky është gabim. Na që zderë. E di qarë ndodhë meriton? Plus ka situatë të faktorizohesh këtu. Nuk do të thot që ke vlera. Jo, jo, dhjo, duhet... Që ka situatë hapër me ty. Pa tjetë, pa tjetë, shi qarë ndodhë. E kuptan deri sot qarohet se kur... Ja të ta për një analizë, pa... A të do mendimin të ti, vesh mendimin. Pa. Dashtës, dashtë ti, po mendoj, a, mendimin e nuk, me thonë që kom drejt. Pa. Publiku, halo nuk e ka marë përgjigjen për fundimtare të situatës të këndët Franceskës, Terjoles dhe Romeo që e keni trajtu që sa e sa dit. Dhe unë mendoj që nëse delë Ariola, do mbyllët gjithë qka. Por në manë se s'ka qa fulle në shumë. Ti do vazhdojsh me tuat, ajo do vazhdoj jetën e soja. Dhe për me marë një përgjigjë, unë mendoj që jepet mundësia edhe me kalu edhe pak ditë në brenda kësa i shpi. S'ma me tani. Mendimi e. Për një javë nuk bënd diferencë. Si rrëdoj e gjësë, është okej. Ama, shi qarë ndodhë këtu. Në këtë pikë që ne jemi, ti je protagonist një situate për të dalë mirë ose keshë. Në momenti që ti del keshë, vla, nuk e qa më duesh në shpi. Unë si publik. Tjetra, është bërë qëllim vetë vete, që ka situata. Diskutohet situata për të qëndru. Ajo situata që ti ke... Situata, kështë thuet. S'ke situatë, ti s'ke situatë. Ti ke pas 3 copë, këse radhe ti ke pas 1. Jo, përkështë, unë nuk e thëmë. Në përgjithësi, kështë. Unë e thëmë ta për problemin që e keni, sepse publiku... Në këtë gjënë, do të thëmë që ti me vërtej ke një situatë. Qarë vlere ka ajo situatë? Pse e kryove ti atë situatë? Qarë peshe ti e për ty ajo situatë? Se për të bë një situatë, për diskutu shumë këllaj, qohem të thash të dhe, qohem të shirë dhe gjujti këshumë. Edhe qohem atë jenë praj, bëj një orë debat me ty, se ti kërko drejtën tate, dhe thua Greciano, lujti menç, gjujti me jasti, ku më thëmë, po gjujta se ti e meritohet, dhe të fundë fare, thëmë dhe, o, se kisha i qëfri me barët, po edhe, a më kupton? Kështu, bashkë këshu, jeton edhe ti, edhe unë, egzistojmë të gjithë. Edhe është gjëja më e thjeshtë si shtashtë e ta dita. Si, ja. Të shaj dhe njërë nga ropë dhe qohem edhe në dërë. Edhe më regla mas 2 ore. Këto gjëra kam pas vlerën dhe peshen. Ti ja dhe ide në asoj, ja? Unë e thash për ekstrem, në kupton, dhe ndodhi. Edhe e kopi, ajo. Ndodhi. Unë them, në këtë pikë që ne jemi, ishte. E kopi mas 2 ore. Në këtë pikë që jemi neve këtu, vlerësohet vlera lal. Dhe jo, unë më intereson dhe nuk më intereson me e bo kështu, edhe me pas situatë. Po pëse mes me dalë Roza, Allah? Ore, unë pëtëm në rastin e Jolis. Roza nga kraut tjetër, pa tjetër që të mund dalje. Êshtë të pa diskutushme, sepse edhe ajo përpëllitet. Për situata kotë palidhje, ma shtron, ka një muaj që gati flen, nuk është e pozicionume, ka dhe ajo, pa tjetër. Pa tjetër, dhe unë jam i disë të dyjave, ku shdo që dhe nga këto dyja, nuk është humbje për programin. Po, kështu jam. Unë nuk është të... Më kam ashtruar Ariola mu dhe thëmë, ti duhet dalësh. Ja, ja, të dyja. Po, në këtë televotim, mendoj se Ariola meriton të dali, sepse ka dy javë që përbën një sjellje të çuditshme. Ka dy javë, dhe më dhe, i është këthyrë kundra Julit. I është afruar shumë më shumë Romeos.
tani po del në pa gjithë këtë skem që paska bë me Romeo në qytë ditë në parë dhe ti mendon se publiku intereson me majtë mrena, jemi në fund, meriton. Jemi në fund, zbardh qishtë për të zbardh, ku të shkojnë më shumë, Eriola, veç me nda qiftin i ka ngell praj bje. Qa do bëja jo më shumë? Ajo e mohon, ajo e mohon, qa do në Eriola më shumë? Hajde. Po, hajde fol me mu, po pate ftyr, po pate surat. Hajde fol me mu, po pate surat, Eriola, mos mritu komentu nga dhoma tjetër. O frikacake, apo s'ke ftyr më mdal për para. Hajde më fol, mos mritu komentu nga tualeti. Do nxek fushatat e Franceskës. E pra, frikacake. Vjetu, s'ka goj me fol me mu. Po s'ka goj me fol me mu, si ja rështoj, bam, bam, njim, njim, dhe s'ka goj. Por rria tjetu më thomë, se fleti? Por veç rështimi tënë, që ti e kema analizë dhe ke super të sakë, dhe ke të zbardhur këshu. Në më thënë, të zbardhur në tavë. Më falë, për veç kësajt, ja kam thënë që ja shëvajo shtimë. E di pse